Zëvendës kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame në Gjilan, Ilias Mustafa, ka uruar të gjithë besimtarët e fesë islame ditën e Kurban Bajramit, duke potencuar se Kurban Bajrami është ditë e devotshmërisë, sakrificës, solidaritetit dhe paqes. Festa e Kurban Bajramit na rikujton në mënyrën më të mirë mësimet hyjnore për barazi, drejtësi, unitet, solidaritet, bamirësi e sakrificë, parime këto që bëjnë njerëzimin të reflektoj në të mirën dhe në atë që e do krijuesi gjësisë. Kurban Bajrami vjen pasi besimtarët kryin haxhin dhe therrin kurbanin. Në haxh besimtarët shprehin në mënyrën më të mirë barazinë e unitetin që kryhet në një atmosferë krejt të veçantë, me norma të veçanta në kohë të caktuara dhe në vende të caktuara, ku dominon respekti e dashuria ndërmjet të gjithve, ku shfaqet përkushtimi ndaj Allahut xhelaluhu dhe ku shprehet solidariteti mes njerëzve të vendeve e etnive të ndryshme. Sot, miliona haxhilerë ditën e kujtojnë, e kalojnë në Arafat duke lutur Zotin dhe duke shprehur përkushtimin ndaj tij. E në këtë vend të bekuar janë edhe haxhileret nga Republika e Kosovës e në veçanti nga Gjilani, për të cilët lutemi që Zoti t'ua pranoj haxhin dhe ibadetet e tyre. Festa e Kurban Bajramit, përveç që reflekton adhurimin e krijuesit fuqiplot, në vete ka edhe simbolikën e flijimit që në të vjen nga koha e Ibrahimit alayhiselam, e që për mision ka vlerat e humanitetit, solidaritetit, bamirësis, e mbi të gjitha arritjen e devotshmëris. Sepse edhe flijimi i kurbanit që e bëjmë me këtë rast, nuk ka për qëllim vetëm derdhjen e gjakut, por mbi të gjitha arritjen e devotshmëris, Allahu xhallashanuhu na udhëzon. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun. Efendi Mustafa gjithashtu ka ftuar të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë që të jenë human në këtë ditë feste të Kurban Bajramit dhe të shtrinë dorën e bamirësisë për ata që jetojnë në gjendje skamnore. Në këtë ditë feste e gëzimi, ftojmë të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë që të jenë më human e solidar, më mëshirues e tolerant, të ndihmojnë njëri tjetrin, skamnorët, jetimet, të vetmuarit dhe të gjithë ata që kanë nevojë. Njerëzimi duhet të kultivoj vlera për një jetë më të mirë, për një shoqëri më të shëndosh, për një unitet dhe vëllazëri të mirëfillt. Ai po ashtu ka thënë se në këtë ditë të veçantë të kujtohen të gjithë dëshmorët që u flijuan dhe sakrifikuan jetën e tyre për të sotmën e popullit, që vendosën bazat e shtetit dhe të demokracisë.